Horoskopi për datën 2 nëntor, parashikimi për se cilën shenjë. Dashi, do të jeni vazhdimisht në lëvizje sot. Me ndikimin e planetit të dashurisë në shenjën tuaj do të shikoni mundësinë për një romanc. Shpirti juaj binjak po pret diku aty jashtë. Gjejeni. Financa do t'i mbani ende nën kontroll derisa të përmbyllni me sukses një projekt fitimprurës. Demi, Mos dëgjoni vetë në fjallet që të tjere të thonë nesër, por vëreni edhe gjuar e tyre të trupit. Ajo mund të jetë gjuar e dashuris. Finansat dhe jenë më të begata se më parë dhe kjo do të bëj që ju të kryeni pa frike dhe disa investime më tepër nga zakonisht. Binyakët Venusi, planeti i harmonis, lëviz në shenjën tuaj të kundërt sot, duke e bërë këtë një ko shumë të mirë për të sheshuar ndryshimet me mish, të afërmit dhe familjarët. Në planin financiar mund të kryen edhe transakcione, sepse gjëndja ka për të qënë shumë herë me e mirë se më parë. Ga forja Nuk mund të prisni që të gjithë të ndajnë të njëjtë atë bindje me ju dhe mënyrën se si e shikoni jetën, kështu që duhet të bëni lëshime ndaj atyre që duket se nuk e kuptojnë nga vini. Jeta do të ishte më e lehtë nëse të gjithë do të ishin si ju, por më e mërzitshme. Luani, keni qenë shumë mbrojtës kohët e fundit, veçanërisht kur keni të bëni me njerëz emocionet e të cilëve nuk i kuptoni. Tani jeni ju më emocional dhe shpresoni që të tjerët ju mirë kuptojnë. Mos u shqetësoni sepse do ta bëjnë. Parat duhet i shpenzoni me maturi pasi çdo gabim i vogël mund t'ju kushtojë shtrenjt. Virgjëresha, Duke qënë se si keni qenë superizon këto ko, ju keni neglizhuar nevojat tuaja dhe të afërmve. Tregojuni të afërmve se sa shumë kujdeseni për ta. Në planin financiar do të jeni shumë të kthjellët për atë që duhet të bëni. Peshoria. Njerëzit e tjerë mund të zgjedhin të jenë të pamëshirshëm nëse duan, por kjo nuk është një alternativë për ju. Bota është një vend i mrekullueshëm dhe ju mund të bëni gjëra fantastike. Në planin financiar asgjë nuk do të ecë ashtu si ju e kishit menduar. Akrepi ku doj që do të shkoni do të tërhish një shikimet të të tjerëve. A ka gjyra që mund të shikojnë të tjerët, por që ju nuk dëshironi të shikoni të gvetja? Mundoni të ndryshoni këtë gjyra. Financa do jenë të mira, kështu që vazhdoni të menagjoni ato me kujdes që gjëndja të përmërsohet edhe më tepër. Shigjetari, Me lovizje në Venusit në shenjën të uaj sot, do të rritet edhe interesi juaj në lidhje me qështje që kanë të bëjnë me të bukurën dhe artin. Edhe romanca do të jetë në radarin të uaj. Finansat mbajni në gjëndjen që janë, sepse po kërkuat me ngullën për mirësime, mund të keni më te për tronditje. Britsjapi Ignoroni ato që pëndodhin në botë. Pensionohu një brënda kokës suaj për një kohë dhe mendoni me kujdes mbi natyren dhe realitetin. Kjo mund të tingoloj si diçka e vështirë, por ju do të keni te për të lekë. Shumë shpejt do ndodhin gjërat e dëshiruara nga ju prej kohërsh. Ujori Do të keni te për të vështirë të rezistoni ftesave për të kërcuar dhe gëzuar, kështu që nisja ni. Kudoj që të shkoni dhe që fardoj që të bëni, njerëzit do të kërkojnë të ju afrohen. Finansat do të jenë shumë më të mira, kështu që do të ju dalin parat edhe për të krya shpenzime edhe për të hequr disa menjan. Peshqit Mundësit për të arritur nivellet të reja nuk ju vinë shumë shpesh, kështu që premtoj një vetës tani dhe këtu që nëse një ofert ju vjen në 2 apo 3 ditët të arshme, do të kapni me të 2 duart. Bugjeti nuk të stabilizohet pavarësir se ju mundoheni gjatë gjithë kohës.